Si thash, jam Kushtrim Pacaj, jam Android Engineer në Collaborate, ku fokusi jem kryesor është pajisja Hello, punoj në sistemin operativ, modifikimet që bëjmë në Android edhe nepat tjerë që përdoren për platformë. Atëherë, pyetja e parë është çka është Androidi. Besoj gjithë e dimi, është sistemi operativ më mirë se iOS-i. Përveç në krahasë me iOS-in, Androidi është open source, domethënë quhet Android Open Source Project ose AOSP. Është i qasshëm për gjithë që me shkarku, me modifiku, me qitë ndryshimet tyne në fajisje tyne edhe me bo çka dojnë me telefon ose fajisje embedded tyne. Është i licencuar në Apache 2.0, përveç korit që është një Linux kernel që është GPL versionit 2. Pjesa kryesore për ka ona aplikacioneve është që këto i zhvillohen në JVM languages, në këtë rast është Java edhe Kotlin që përdoren, por ka mundësi edhe me përdorë native, për shembull C++, me anë të Java Native APIs. Përveç këto gjuhë që i përmena, përdoret, është të mundshme më përdor monet edhe pa ato, edhe XML-i për tregim se si bëhet UI. Apps janë executable, harrova me përmend, në një virtual machine, për shkak se Java duhet me rënë një virtual machine. JVM është shumë big, shumë resource intensive për një mobile device, për këtë arsye ekipin i Google që kur e kanë punu Androidin, kanë zhvillu, në fakt nuk kanë zhvillu vetë, kanë morë prej dikujt, dalvikun edhe më pastaj artën si virtual machines optimized për Android. Që është një overview pak më bazike e sistemit, se ç'është funksionon pjesa internale, jo pjesa aplikacionit. Në poshtë është Linux kernel, është Androidized Linux kernel, jo Linux kernel standard që gjon desktopa, për arsye se janë dashur shtu disa sana si wake locks, OEM killer e tjera, që mos me shkaktu shumë drain bateri, që nëse e kujton prezantim paradite ke një që e tregun që nuk duhet me punu shumë në mobile devices, po vetëm me bursts. Këtë mundësi e bën Androidized Linux kernel, për arsye se vetëm mojmë wake locks, nëse dojmë me moj CPU ndhez, për ndryshe pjesë tjera është paka shumë sleep edhe ka konsumim minimal të energjisë. Përmi ta është një hardware abstraction layer, që i bie pjesa e frameworkut e cila komunikon me low-level Linux kernel APIs për me system calls, edhe me pjesën e frameworkut që është ose C++ ose Java, varet cila pjesë jem të shiku. Kjo është pjesa për cilën jem edhe të fokusu pak ma shumë që është me të kuqe, që i bjen Android Framework System Servers, edhe si mund të ashtojmë një system server, një system service tonin. Përmi këta është Binder IPC edhe Application Framework. Application Framework ishtë dashtë me ka një proces ndamas prej System Framework, edhe për këtë arsye vjen shprehje Binder IPC, që i bjen Binder Intra-Process Communication. Pse me kriju një System Service 3 jo me përdor një App Service. Janë disa arsye pse mundi me shku në këtë opcion, edhe 3 prej tyre e kom të këtu. Nëse do me pas diçka që është shared përmes këtë epave. Domethënë është një sistem, është një librari, është një diçka që duhet secila jap më pas mundësi me bën në njëjtën mënyrë, edhe mos me pas një shared memory, domethënë një shared state për këtë epat. Tjetër është kur diçka duhet jetë running gjatë gjithë kohës, atëherë system services dhe na mësojnë këtë gjë për arsye se çdo system service është gjallë përderisa edhe sistemi është gjallë. Nëse system services restartohen, atëherë duhet me restartu krejt framework-i i Androidit. Si edhe pjesa tretë është kur na vijnë permissions elevated, që duam të bëjmë diçka që nuk është available për një app normal me punu, më thëmë një qas një API ose një permission ma të avancuar, atëherë muj me bo këto se si pjesë e sistemit është bosit, më thënë ka çdo sanë që mënet më kanë. Qysh me kriju një? Disa basic steps janë që mas parte me kriju një interface. Kjo i bjen se qysh ka me komuniku
frameworku ose API me servisin ton. Kjo në Android bëhet përmes një language, Android Interface Definition Language, e cila e përdor binderin që përmes cilës kemi binderin që përmendëm më herët me komuniku prej procesit të API-t në procesin e sistemit. Në këtë rast binderi ka dy pjesë, është proxy që përdoret për me dërgu dhe stub që përdoret për me receive. Përderisa servisin është domosdoshëm me kriju, pjesa menaxherit është si good standard që e përcjell edhe sistemi Androidit që me pas një API ma higher level në framework, që më ju qas EPA-t, jo më komuniku direkt me binder e me system service. Kështu që përderisa është opsionale, përdoret edhe preferohet më përdorë në këtë mënyrë. Edhe pjesa e fundit është me regjistru, dhe më thonë, e kriju një system service, është mirë me tregu sistemet, me startu në vendet ku duhet, që applications mujtë me përdorë. Mja fillu ma mirë me tregu një example ku ka mujtë mu përdorë kë. Në pajisjen tonë që punojme, na ka dasht me kriju një service për menagju firmware-in e audios, dhe më thonë DSP-n, me një mënyrë që applications me mujtë me konfiguru, me tregu që po du me rënë qëtë san ose qëtë algoritëm ose diçka tjetër. Atëherë kjo është bom në stepat që shi përmana ma heret, dëshme kriju një service interface, zakon i kum tregu edhe paths në BSP ku vendosën, dëshme kriju menaxherin, një service edhe në fond me ishtu në makefile këto që më kom pjesë e sistemit. Nuk përshihet mirë, është një pjesë e kodit se qysh është base Android Audio Firmware Service edhe Android Firmware Manager që i përmanda ma heret, po peskivi mëse nuk përshihet. Dhe pjesa fundit ke qysh me startu, qysh me lidh me sistemin operativ të Androidit këtë punën tonë që e bënëm. Për me ditë këtë sanë, na duhet me ditë se qysh funksionon, qysh dhezet, qysh startuat sistemi operativ. Pjesa parë nëse ja fillojmë prej slarti është boot RAM dhe bootloader. Edhe direkt nuk po tregoj atë pjesë qysh starton për shkak të kohës. Ajo e starton kernelin, kerneli masi të ekzekutohet komplet, e starton një user space proces. Kjo është sikur me ndoni në Linux një aplikacion user space proces, në Android është initi. Përveç gjërave që i starton të frameworkut, i starton edhe do daemons, për shembull adbd, logd që përdoren për me komuniku me ADV, me log stuff e tjera, po ai nuk është fokusi jonë në këtë rast. Fokusi jonë është pjesa e zygot që po përmendet, është emri bazum për biologjisë që i bjen me gjatë formimit një qelis që mu do në dy pjesë. Atëherë kjo përdor për arsye se për me kriju një proces, për me kriju një virtual machine, për me inicializu me lo çdo san që na vyn, është goxha e komplikuar dhe goxha resource intensive, edhe për këtë arsye na duhet që me fork, me kopju procesin prej fillimit dhe me përdor një kopje që asaj procesi. Kjo në fund starton një system server, edhe system servers i starton gjitha serviset. Edhe pjesa ku është prap ku regjistrohet në system service registry, apo pjesa menaxherit, apo në system server pjesa e servisit, nuk përshihet, që let's skip it. Në fund nëse krijojmë krejt këto, nëse dojmë me përdor, atëherë edhe provojmë me përdor në aplikacion, kemi me pas që kemi errora. Arsyeja është se ky servis jon është custom, nuk është pjesë e SDK-s të Androidit që ship normal për me kriju aplikacione. Për me kriju, për me shtu këto me botë përdorshëm, vetëm mundësi është që me gjeneru një SDK 3 prej sources, edhe me përdor ato çdo developer që e ka me përdor një aplikacion. The end, nëse keni në pyetje mundi me kontaktu.